Tre shkolla dhe 6 klasa të para nuk u hapën në fillim të vitit të ri shkollor në qarkun e Korçës, ndërsa numri i regjistrimeve në klasat e para dhe të dhjeta është ulur ndjeshëm. Shkolla e Gjon Babasit në Lekas, ku ishte vetëm një nxënës u mbyll, si edhe shkollat e Podgozhanit dhe Pleshishtit në Pogradec, të cilat ishin me klasa kolektive u bashkuan me shkollën e Trebinjës. 228 nxënës më pak u regjistruan në klasën e parë krahasuar me vitin e kaluar, duke bërë që 5 klasa të para në qytetin e Korçës dhe një në qytetin e Pogradecit të mos hapen. Numri klasave të mbyllura në qarkun e Korçës e kemi 6, numri regjistrimeve këtë vit kemi një rënje, por deri në këtë moment ne japim shifra të cilat i kemi dhënë edhe ditë më përpara, pak më vonë do t'ju japim një shifër të plot. Për këtë vit kemi vetëm një shkollë e cila bashkohet me shkollën qendër, shkolla Podgozhan, bashkohet me shkollën Trembinj dhe njëkohësisht arsimi mesëm i ulët i shkollës Pleshisht shkon tek shkolla qendër Trebinj. Kemi siguruar transportin e nxënësve dhe nuk do të ketë problem përveç se një mësimdhënie më cilësore dhe një përqendrim të nxënësve si duke i ndarë ata në klasa të veçanta. Po ashtu edhe në klasën e 10 u regjistruan 240 nxënës më pak krahasuar me një vit më parë. Në qarkun e Korçës për vitin 2023-2024 në sistemin parauniversitar do të ndjekin mësimin 19.766 nxënës.